mbreti malajzis martohet me mbretëreshën e bukurisë ruse. Mbreti 49 vjeçar i malajzis është martuar me 25 vjeçare ruse, ish Miss Moska, fotot e të cilve u zbuluan në internet. Nuk ka pasur konfirmim zyrtar të dasmës luksoze në një vend të fshehtë të Moskës. Muhamedi i 5 i Kelentanit, mbreti të zgjedhur të Malajzis, u martua me mbretëreshën e bukurisë ruse, Oksana Vojevodina. Ceremonia e fshehtë thuhet se u zhvillua në Barvikha, një fshat luksoz në Moskë i banuar nga elita ruse. Fotot dhe një videoklip i shkurtër i ceremonisë janë postuar në Facebook. Dasma përfshinte traditat muslimane dhe ato ruse me ushqim halal, por jo alkol. Dhëndri musliman bante veshjen tradicionale malajore, ndërsa nusja kishte veshur një fustan të bardhë. Muhamedi 5 ishte i martuar më parë me një antare të familjes mbretërore malajziane. Të dy u divorcuan në vitin 2008 dhe në vitin 2016 Muhamedi u bë mbret i parë në historinë e Malajzisë duke mbretëruar pa një bashkëshorte.